Ditën e djeshme është filluar në Pallatin e Sportit Ramazan Njala takimi midis Teuta Basket dhe Eagles i vlefshëm për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj. Kjo ndeshje u fitua nga Djemtë e Dedit me rezultatin 151-94. Në përgjithësi, në këtë takim Teuta Basket aktivizoi lojtarët e stolit, të cilët të etur për të treguar kapacitetin e tyre, thelluan rezultatin në mënyrë drastike. Kjo fitore e thellë është e përsëritur, ashtu siç ndodhi me Torin të Teutës që fituan bindshëm ndaj atyre të Goga Basket. Vlen për të theksuar që pikëshënuesit të mirë ishin Djem Dursak dhe kjo tregon që po bëhet një punë mirë në përgatitjen e elementeve të ri të qytetit.